Duke se lidhja me Ray Strevin po bën punën e vet, pasi Amir Rahmani ka filluar të tregoj talentin edhe si këngëtar. Mbrojtës i Kosovës Lina, polit ka zbuluar këtë talent të fshetë një video që është publikuar nga klubi italian në YouTube. Aty a i ftohë që të përkthejë në gjuhën Shqipe vargje një këngë të vjetër napolitane Reginella, e krijuar më shumë se 100 vite më parë. Mbrojtës i Adir me shumë sukses të kthejë në gjuhën Shqipe fjalet e kësaj këngë, dërsa bashkëbisedoi si ti, çuditë me shqiptimin e vështirë të fjalëve. Ne kemi 36 gërma në alfabet, është i vështirë për ju, talli ndërkohë Ramani, cili përfundoi me sukses detyrën, të kam dashur, ti më ke dashur, por tani nuk duhemi më, por ndonjë herë tjera, rastësisht më mendon, ishin vargjet e përkthyera edhe në fund të kënduara me shumë sukses nga mbrojtësi i Kosovës, i cili tregoi se mund të rivalizojë denjësisht me partnerin e tij.